Verifikimi i dëmeve të mbjellave nga ngricat e para 2 javëve bëhet në mënyrë selektive. Kështu kritikojnë bujqit, të cilët thonë se Komisioni Përkatës i Ministrisë së Bujqësisë madje nuk i njofton ata për orarin e vlerësimit të dëmeve në arrat e tyre. Ata shprehen se tashmë kanë humbur durimin dhe arrat e tyre kanë filluar të mbjellin sërish me që po kalon koha e mbjelljeve. Asa është interesu dukush. Ja, kemi ndëgju për herë në televizion, kretë masada janë të, prava. Pa dy të nërë që shikohet tash. Kemi pas bëgjit që disa PM të si viti 3 janë, disat kanë qitë kësho, disat janë thaqe. Si shef, 1, 2, 3, diçka e 2, 1 e 5, tash ashtu që nuk kanë hitë. Presëm diçka dhe dalin dhe asone, se di valla. Edhe që kanë pas disa koka, edhe ato veçarisht të arat, u shduku në kretë ato, disa shifshëm. I kom paraqit para një jave, ditën e hanë i kom paraqit. Ka kanë para një ditë afati i kalu. Kojdu ja të vinë, as dhe vinë, se di. Deri tash jo, vjetin e arshëm paraqitëm për subvencione, s'kan pas. I paraqita, ma kujti atë vajnë, jo, gjeja ndi kishin kona, ma unë si shamataj, a i kushia do mi ka paraqit, do s'mi ka paraqit. Gjithëre në vëshkjo mo ka mbarao, ditë për ditë e salpajkan. Nuk kanë arë këto, a gjë për ti kanë kanë se kimi 3 vajzë që kimi. E këto s'kanë arë. Me që deri më tani, nga Ministria e Bujqësisë, bujqit nuk kanë marrë asnjë ndim për dëmin që u shkaktua nga ngricat. Ata kërkojnë që së paku Ministria e Bujqësisë të intervenojë me lëshimin sa më të shpejtë të subvencioneve, që të mund të rimëkëmbin dëmet e mëdha që kanë pësuar nga ngricat. Me gjithë kërkesat e bujqeve, të njëjtët duhet të presin javën që vjen, që gjykata kushtetuese të publikoj vendimin me të cilin shfuqizohen nenet e kodit zgjedhor dhe të ligjit për pagesë të subvencioneve, që më pas Ministri i Financave të nënshkruaj ndarjen e tyre. Nga ana tjetër, nga kushtetuesja në seancën e ditës më parë, vetëm kanë vërtetuar tekstin e vendimit për pagesën e subvencioneve, ndërkohë paralajmërojnë se vendimi përfundimtar do të kumtohet ditëve në vijim. Vendimi final do të jetë gati ditëve të ardhshme. Vendimi do t'i dorëzohet propozuesit, por edhe Ministrisë së Financave. Vendimi do të publikohet në faqen e gjykatës kushtetuese. Për ndryshe, nëse ndodh moslëshimi i subvencioneve këtë vit, duke parë edhe dëmet që janë shkaktuar në të mbjella, bujqit shprehen se çmimet e frutave dhe perimeve do të dyfishohen.